Unë duhet ju falenderoj ju dhe t'ju ftoj edhe njerë dhe t'ju inkurajoj të mbështesim Partinë Demokratike, të mbështesim opozitën shqiptare me votën tuaj në 25 prill të bëjmë të mundur ndryshimin e shumë pritur të gjithë shqiptare. Unë e kam kënaqësi dhe krenari që jam një qytetar i Selenicës, po kështu dhe i Vllainës, se për analogji Vllaina me Selenicën kanë një ngjashmëri të madhe. Dhe kur them që e kam kënaqësi që jam qytetar, e kam kënaqësi që të jem dhe këtu midis jush me ju. Përse, për shkakun e thjeshtë, unë jam një si ju dhe asgjë tjetër më tepër. Momenti më solli që të kandidoj ju, por mund të ishte edhe dikush nga ju. Jam i privilegjuar që përfaqësoj dhe kandidoj në një zonë të varfër, të lënë pasdore. Vërtet të varfër nga ana ekonomike dhe të lënë pasdore nga qeveria e Ramës e Rilindjes, por me një shpirt të pasur dhe një shpirt të mirë buja. Për këtë po them, unë i përkas edhe i komunitetit tjetër Çam. Por para se ti përkas këti komuniteti Çam, unë jam lindur Selenicë, dua jam lab si ju dhe më thonë labo Çam dhe Çamo lab. Selenica dhe Vllaina për mua kanë dy gjëra të përbashkëta. Janë dy vende që kanë pasuri, por varfëri. Ndryshimi i Selenicës me Vllainën, për fat Selenica, pasi unë punoj drejtor atje, është tek trajtimi i njerëzve dhe i qytetarëve të këtij vendi. Që do të thotë sipas meje, unë nuk kam statistika, por aq dëgjojmë dhe dim që të gjithë që këtu është për të thënë turp dhe për të ardhur gjuna nga Zoti, që importohen punëtor nga Lushnja, Fierja, ku diun nga vim, dhe qytetarët dhe banorët e kësaj zone, të çfarë do lloj ngjyre janë, të jenë për mua, nuk punojnë këtu, atje ku është buka e tyre. Nuk ua premtoj këtë, po këtë u angazhojmë unë si gzim, që nëse pas 25 prillit, jo nëse, pas 25 prillit nuk do ndodhin më gjëra të tilla. Këtu, në këtë zonë, që është kaq e pasur, do punoni ju dhe vetëm ju. Jemi në vitin 2020, dhe është për të ardhë keq, dhe prandaj them që ndihem krenar, që përfaqësoj një zonë të varfër, që tre gjërat elementare në këtë zonë mungojnë akoma: ujë, drita, rrugë. Vërtet, Vllain, kalon kjo rruga, apo po të hapesh majtas, djathas, në gjithë komunën është një tmerr i vërtetë. Me ndihmën tuaj, me pushtetin që do më jepni ju me votën tuaj, se pa ju jam askushi, unë ju garantoj që do bëjmë më të mirë në mundësme për këto tre gjëra elementare: dritë, ujë, rrugë. Shiko, qeveria e Rilindjes, si pas me e jenë, ndoshta nuk e kam gabim, jo vetëm qeveri për anën ekonomike që nuk është, që i ka dhunuar, që gjithë i ka shkundur, i ka telendisur, që u mori lekët e dritave, një qeveri mashtruse, që gënjehu arsim falas, shëndetësim falas, punësin, ku diun me sësa, mira, vënde pune, por faktikisht dhe sot që flasim dhe atje ku unë punoj dhe jetoj, ka vetëm pa punësi dhe nga dita në ditë shtoj pa punësia. Por kjo qeveri, i shikon këta njërës, si njërës që dhe i ka një mos përfilje dhe një dhunë të të mërshme, dhe një arogancë të të mërshme. Nuk mendoj se nuk ndani një mendim me mua, sepse Vlora nuk është vetëm ashtë shëtitorja lungomare, që bëtë gjiro, se njeri u para se të bëtë gjiro, mund të jetë një gjë shumë e bukur me pasqyra, ku ta di unë, po kur nuk ka të haj, kur nuk ka dignitet mi gjitha, dignitet është një gjë pa vlerë. Ajo që garantojmë, ne, që përfaqësojmë dhe do ta sjellim ne, kur them ne të gjithë këtu, jo unë, me shezon apo ne si kandidat, që do sjellim ndryshimin në këtë datë që është mision historik, nuk është vjen i kërrama nga karikja, vjen basha në pushtet, po do sjellim dignitetin e të gjithë njerëzve. Moralisht, në këtë fushat, jemi shumë të ngritur. Jo për faktin, këtë u garantoj dhe u them me shpirt, kjo qeverisje ka marrë okullimën dhe nuk ka rob Zoti që ta ndali më. Humbja e tyre është e sigurt. Shikoni, bëjnë vetëm gjëra të mbëshyera natën si skuta, por nuk blihet çdo gjë me lekë, është e pamundur. Dhe ky popull i majtë, i djathtë, i varfër, i shkatëruar, sado që të jetë,
pranoj njerë, mori lek 2017, e ka kuptuar se sa ka gabuar, i kanë quar të muri, përse për 20.000 lek që u dhanë, apo 50.000 lek dhe tani i kanë quar të muri. U dhanë 50.000, u morën 5 milion veç, se i mori këtheu me këmë poshtë, u azbasi dhe gjepat nga lekët. Nuk u la ma as një lek. Nuk ka më zot në bot që të ndaloj rokullisin e tyre, a ka marë punë. E vetë një gjithë dhe knajsi që është e jona përbashta dhe ne duhet i bashkojmi ritmit të fitores në mbarë vëndi. Që dhe ne, qopë si bashkia Selenicës, qopë si zonë këtu, qopë komplet si rajon Vlora, të jemi pjesë vitale e kësaj fitore që po vjen. Unë ju bëj thirrje, janë dy javë. Dy javë vetëm duke u thënë njerëzve çaj u ka dhënë dhe çaj u ka thënë dhe çaj u ka dhënë dhe nuk ka çfarë thon asgjë tjetër. Nga ana tjetër, sigurisht, duke më hequr mua përballë në listën e Partisë Demokratike, keni kandidatë se mua unë jam tjetër, nuk mund të flas për vete, që janë vërtet figura të nderuara dhe mbi të gjitha të pastra, të pa konsumuar në asnjë lloj politike denigruse apo politike manipuluse. Absolutisht. E keni moralin teje të lartë që të dini të thoni çdo gjë për çdo gjë dhe le të thonë çfarë të duan, qoftë për personin tim, qoftë për gjithë ne që jemi në atë listë. Unë besoj se ne jemi ndryshimi, po jo ndryshimi me fjalë. Ne jemi ndryshimi për ndryshuar Shqipërinë në 25 prill, për ndryshuar jetën e atyre fëmijëve atje, se unë po vete 55 dhe shumica juaj është si mua, që një mendim kemi në mendje dhe për një gjë rrojmë dhe punojmë për këta fëmijë, jo për veten tonë. Ne në 25 duhet u japim të ardhmen atyre. O u japim të ardhmen, o kjo punë nuk bëhet më këtu. Kemi nevojë për ju, do ju jemi nga pas në mbështesni fitore.